patriotizmi i dijes dhe pasioni i njohjes nuk duhet të vriten nga teknologjia, por duhet të ushqehen nga programe të vërteta që ndihmohen nga teknologjia. Sa do e zhvilluar teknologjia, ajo është një protezë dhe njeriu nuk e ka të drejtën të di më pak se sa proteza e tij. Shteti kujdeset që të krijojë kushtet, të caktojë standardet dhe të zbatojë ato, por mësuesit duhet të motivojnë e prindrit duhet të prindrojnë. As një program qeveritar nuk mundet që të heqë telefonat nga duart e fëmijëve e t'ua bëjë atyre detyrat e shtëpisë. Është mirë që prindrit të kujdesen që edukimi dhe nxitja për lexim t'i përcjellë fëmijët edhe kur ata nuk janë në shtëpi. Të nderuar deputet dhe kabinet qeveritar, sot ju urojmë mësuesit ditën e tij, por ju urojmë nxënësit ditën e mësuesit të tij, ditën e pasionit të dijes dhe të njohjes. Për sa që është i ndritur ky rol, krejt shoqëria njerëzore ka shpresë. Qeverisë nuk i takon të mjaftohet me një urim, por me garantimin e kushteve të ushtrimit të profesionit. Më së pari, qeveria dhe gjithë organet administruese duhet të jenë të ndërgjegjshëm se sa më shumë mësues emancipues të kemi mes nesh, aq më shumë shoqëria është e garantuar prej despotizmit, racizmit dhe korruptimit. I ndritur qoftë roli i mësuesit, ju faleminderit gjithëve.